15% përpiqen ta besojnë, nëse besojnë. Presidenti është shprehur për ligjin e krye KÇK-s. Dhe ky ligj që duan të bëjnë, që në kundërshtim me kushtetutën, të bëjnë të mundur që të çojnë gjithë kamikazë të partisë në gjykatë kushtetuese, që është një përpjekje jo vetëm antikushtetuese dhe që do të dështoj, por që për ta thjeshtuar është një përpjekje për ta nxirr fare fytyrën e gjykatës kushtetuese dhe çdo pikë besimi tek drejtësia, pasi nuk duan që antarët e gjykatës kushtetuese të kalojnë nga ky institucion i presidentit të Republikës, siç thotë kushtetuta, dhe të shkojnë me dinjitet dhe të hyjnë nga dera e gjykatës kushtetuese, po këta me këtë ligj, se ky është ligj për dvoranin dhe për ndonjë tjetër si dvoranin, kupton? Duan që t'i fusin nga oxhaku i gjykatës kushtetuese, që ta nxjinin edhe më keq, edhe gjykatën kushtetuese, edhe reformën drejtësi, se sa e kanë nxjerr deri tani. Ju e dini domun kush hyn nga oxhaku, atje i nxjerr del, se nuk ka sesi të dali ndryshe. Tani vinte ky ligj, këta e thirrën Venecia, nuk e thirra unë apo? Pse nuk e thirra unë? E dini ju, vazhdoi prapë më vonë. Po këta e thirrën Venecia. Dhe këta një ditë para se Venecia të vinte këtu për këtë ligj që e thirrën këta, duke ditur që Venecia nuk është shmendur të hedh poshtë Venecia, e bën fakt të kryer, e kaluan gjëja dhe ju lutën Venecia, thanë ju mos e përfshin opinion ato që ju kemi kërkuar ne para dy muajsh pyetjet për këtë gjë se ne e kaluam dje. Dhe çfarë thon këta? Se ky është tani gjendja e kuvendit tuaj ka ndryshuar, çfarë themun shkretë? Ju e dini më mirë se unë. Ka thon në relacion i ligjit kanë kaluar që për këtë gjë kemi marrë mendimin këtë, kemi marrë dhe mendimin KD-s për këtë ligj të ri. Mirë po se ju mendoni që kam ne gjë personale me Dvorani, po kur Dvorani është në rregull, s'ka më asnjë problem. Në kërkesën që kemi bërë në Dvoranit, ti themi cili është mendimi që ka dhënë KD-ja për këtë ligj, për ligjin e kryet KÇK-s, me që ata thonë kanë marrë mendim dhe KD-s. Ai më thotë drejtën këtu është përgjigj në mënyrë korrekte. Në përgjigje të sa kërkesë, për informacion, informojmë se nuk ka patur kërkesë nga ana e kuvendit drejtuar Këshillit të Emërimit të Drejtësi për të dhënë mendime binismën ligjvënëse të sipërcaktuar, pra të kryet KÇK-s për betimin e gjyqtarëve. Për e dhojë, lidhur me këtë nismë ligjore, nuk ka ndonjë mendim të konsultuar dhe të shqyrtuar nga antarët e Këshillit ose mbledhja e tij apo të përcjell kuvendit nga Këshilli i Emërimit të Drejtësi.